Presidenti I Republikës Ilir Beda ka folur për mediat në lidhje me situatën politike në vend nga Durrësi në përfundim të një aktiviteti ku ishte I pranishëm. Në lidhje me punën e bërë nga Komisioni Hetimor për Inceneratorët, ai u shpreh se është përgjegjësi e institucioneve të drejtësisë të flasin për këtë çështje në bazë të provave dhe fakteve, për të ndaluar abuzimet e rënda me taksat e qytetarëve. Mendoj se në radhë parë është përgjegjësia e institucioneve të drejtësisë të flasin për këtë çështje dhe për gjitha çështjet e tjera mbi bazë të fakteve, mbi bazë të provave për të rritur besimin tek drejtësia të gjithë qytetarëve dhe njëkohësisht për të parandaluar abuzimet e rënda me taksat e qytetarëve, me financat publike dhe për këtë kërkohet sa më shumë efektivitet. Referuar deklaratës ambasadores amerikane Yuri Kim, sipas së cilës kandidat të gjeshmarrësit sponsorizohen nga persona non grata, presidenti tha se qytetarët do të zgjedhin kandidatët më me integritet dhe që kanë përkushtim ndaj komunitetit. Unë jam bindur që qytetarët e Durrësit, por jo vetëm të Durrësit, edhe të pesë bashkive të tjera, do të zgjedhin me vullnetin e lirë për kandidatët apo kandidatet më me integritet dhe që garantojnë një përkushtim sa më të madh ndaj komunitetit dhe një përfshirje sa më të gjerë të tij për të përmirësuar më tej qeverisjen vendore. U takon vetëm qytetarëve të vendosin për të ardhmen e tyre dhe ajo që ne të gjithë duhet të kërkojmë është një proces sa më transparent, sa më demokratik, një ballafaqim programesh, një ballafaqim idesh dhe në fund fare të fitoj vullneti I qytetarëve dhe të fitojnë kandidatët dhe kandidatet me integritet. Ka Durrësi kreu I shtetit I ka ftuar qytetarët të shfrytëzojnë këtë mundësi që ju jep demokracia, që nesër të kërkojnë llogari. Meqense jemi dhe pranë datës 6 mars, duhet të theksoj edhe një herë se demokracia në radhë parë është vendore, është lokale dhe kjo kërkon një rritje të përgjegjësisë çdo qytetari për të shfrytëzuar, për të përdorur, për të investuar votën e ti për të përmirësuar të ardhmen përmes një qeverisje sa më të hapur, sa më demokratike, sa më transparente dhe me këtë rast dua t'i ftoj të gjithë qytetarët e Durrësit, po jo vetëm Durrësit, në të gjashtë qytetarë vendore në vendin tonë, përfshirë dhe Shkodrën, Lushnjën, Dibrën, Rrogozhinën dhe Vorën, që ta shfrytëzojnë këtë mundësi që i jep demokracia në mënyrë që të kenë të drejtë nesër të kërkojnë llogari atyre të cilët I votojnë.